nacionalen dhe uajtë në sikur. Në kanë në të në ndalim të një kontribut gati 27 vjeqar të një organizate, po quaj, po nuk e quaj asë organizate, po të një levizje, që filloj si levizje në nëntokën e Valiesit, vazhdoj për 27 vjetë, dhe sot ajo është një nga ato ojësot shqiptarë, që drejton me shumë kujdes, jo vetëm të gjithë ata këntorët shqiptarë, ka bërë qishtë e mundur për të fituar të gjithë në tyre, por ka mbjellur edhe ato normat e demokracisë. Ka të në studio për diskutuar për të kontribut, por më shumë pra të kontribut i ka dhënai për demokracinë dhe për partinë demokratikë, zotin Muzim Kalaj. Mështë në studio. Mështë gjithë, faleminderit profesor. Unë e di që ti e një nga njerëzit që ke kontribuar 27 vjetë dhe i ke qëndruar pranë, sidomos Partisë Demokratike, por kur e ka dashur puna, ke bërë marrëveshje shumë të përfitueshme edhe me çdo lloj qeverie për punëtorët shqiptar. E ke bërë një bilancë këtu 27 vjetë? Mendoj se periudha që e kaluar që nga dhjetori vitit 1990 deri ditën e sotme është një bilancë për çdo person, për çdo qytetar shqiptar i cili i ka përjetuar ngjarjet e vitit 90 dhe deri ditën e sotme, të cilët mendoj se këto ngjarje të 2017 nuk janë më të pakta, por janë ato ngjarje të cilat vendosin fatin e mbështetjes demokracisë shqiptare dhe të ekzekutivit shqiptar. Nga të cilat shumë qytetarë shqiptar, majoranca qytetarë shqiptar pret përmirësimin e jetës tyre, zhvillimin të mbështetjes demokracisë dhe realizimin e detyrave nga çdo ekzekutiv shqiptar, në lidhje me antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Kjo është dhe kërkesa fundamentale e Bashkimit Sindikat Pambarë Shqiptar, apo si thonë ndryshe, finalizimi i gjitha përpjekjeve të saj në 26 vjet të tranzicionit vështirë, të demokracisë së brisht dhe të luftës që politika shqiptare ka bërë kundër Bashkimit Sindikat Pambarë Shqiptar. Si kemi mbetur nga kjo betejë 27 vjeçare të cilë nuk e kanë dalur dhe asnjëherë nuk janë të gjitha forcat politike. Në anë duke të akuzuar që ti je një njeri i gjatë. Mendoj, këtu është, nuk është probleme se unë jam i gjatë, apo jo, këtu janë bindjet e mija të cilat përkojnë në dhjetore në nëndhjetës, që si çdo qytetar shqiptar i cili përjetoi të ngjarje historike të vitit 90, 91, 92, 92 në mars 92, që finalizua ardhja e opozitës antikomuniste në fuqi dhe parlamenti i parë pluralist shqiptar i cili vendosi shingat e demokracisë, pavarësisht nga brishtësia e saj, mund të themi se nëse demokracia në Shqipëri ka ardhur si i rrjedhoi e ngjarjeve të vitit 1990, kjo është padyshim një meritë padiskutueshme e qytetarëve tiranës dhe qytetarëve shqiptar, njerëzve të cilët ishin lodhur nga diktatura, përsekutuar nga diktatura, njëkohësisht nga studentët e Tiranës, po pa dyshim nga më kryesora që mund të them këtë rast, nga lëvizja punëtore që zhvilluar në Shqipëri në ato vite dhe të cilë e finalizoi me zgjedhjet të 30 marsit vitit 1992 dhe i dha mundësinë Partisë Demokratike të Shqipërisë dhe forcave antikomuniste që të zhvillonin zgjedhjet parlamentare 3 vjet më parë, sepse në vitin 1992 kishte fituar Partia Socialiste e Shqipërisë binçëm parlament dhe neve me grevën e uris që zhvilluar në Valies, e pa zakonët kjo, dhe s'mund të ndodhë asë njëherë, sepse nuk ka kushtë të tila historika më në Shqipëri, sotëm zgjedhët të vjetë për para në Shqipëri, dhe si dhe i dhamë mundësi Partisë Demokratike Shqipërisë dhe forcave antikomuniste, për majorancën në parlament dhe për ekzekutivin e partë demokratikë Shqipëri. Ka parë që një 10 a 15 nga ta një qëntarë të 90 si mbanë aty pranë, ndarë me ta të gjitha problemet e sindikatave dhe gjithë punëtorëve shqiptarë. Mendoj se mbajtja atyre në Bashkinë e Sindikatëve Pambarë Shqiptare në Sindikatë Miratorë Shqiptarë është një nderë që i bëhet jo atyre. I bëhet sindikalizmin shqiptar, i bëhet qytetarëve shqiptar, i bëhet demokraci shqiptare dhe liri shqiptare, për sepse ta sakrifikuan i vetëm dhe tyre, për vund rrezik dhe familjet e tyre në atë kohë, në atë periudhë. Sepse sot, kushdo mund thotë se ama se që kanë bërë këta, ose si u ngritën këta, si u bën këta, që secili ka pas kohën e vet, ka pas minutat e tij, sekondat e tij, muajt e tij për të marrë përqen pjesë e asaj lëvizje, pavarësisht se si ka qenë organizuar ajo lëvizje, përqen pjesë e kontributit në rrëzimin e diktaturës dhe për zgjedhjet e para pluraliste në Shqipëri.
Unë jam shumë ndërruar që jam sot bashkë me ato kolegë të vitit 1990 që e filluam luftën bashkarisht dhe mendoj se institucioni për së përshërës dhe sindikatës miratorëve të Shqipërisë do të shkojë vazhdimisht në këtë drejtim në mbrojtje të interesat punëtorëve dhe demokracisë me këta kolegë që e filluam vitin e filluam luftën vitin 1990. Edhe kam pasur dialogje televizive, kam pasur debate të cilat vinë nga vinë thelin me një parabol në adresë bashkimësit një dhe provarëve, pasaj venë të kato platforma që ka ose që zbaton aktualisht bashkimësit një dhe provarëve. Do të parkovizemi një fjarë shumë thjeshtë, edhe afrurën për të rëzuar listët dhe shkurën. E të bërë një marveshje madhe, e cila do më zhromneme, ishte në ngërës edhe biznes, ishte në ngërës edhe politika, ishte në ngërës edhe gjithë shka tjetër në Shqipëri. Tani, si më ka lëshua, gjithmonë në botë, ato që pyet edhe që përcaktojnë buzët, përcaktojnë temperaturën e politikës, janë sindikata. Në lidhje, në lidhje, më ndoshtë e keni fjallë, në lidhje ma vreshën e fundë që rëpërë me disë partijës demokratike, koalicionit të opozitës dhe të të majtës shqiptarët, partijës socialistë të Kosovë në kërministë e Ndiramë. Më ndoshtë se kjo marveshje në gjatë periudhës ose hakut kohor të vitit 90 dhe 2017 e më bërë shumë marveshje në lidhje me konfliktualitetin politik që ka ndodhë Shqipëri dhe më ndërhyrë në instacionin ndërkombëtare për shurën e këtyre mos marveshjeve dhe për futjen e politikës shqiptare në shenjat e duhura në ndërtim demokracisë dhe të pluralizmit, por më ndoshtë se ka qenë marveshja Berisha Nana, që ishte një nga marveshjet më të mëdha që s'a rritë gjatë gjithë periudhës 26 vjeçare të Shqipërisë pluraliste, por më ndoshtë se kjo marveshje ka bërë të mundur, si që më ndoj unë, personalisht si drejtues i bashkimit sindikat pambarë dhe sindikatës miratorëve të Shqipërisë, ka bërë të mundur bashkimin e shqiptarëve. Në lidhje me konfliktualitetin, ose vijën ndarëse, ose fillin e kuq që ka qenë midis majtës dhe djathtës shqiptare, sigurisht pa ngatëruar këto principe dhe filozofin që ndajnë njëra tjetër në dy kampe, sepse djathta ka filozofi dhe principe tjera, që nga momenti themelimit të saj, dhe majta shqiptare ka principe dhe filozofi, jo nga themelimi i saj, po nga reformimi i partijës të shëguse që ishte të vitë 1930. Por duhet të them se duhet të theksoj këte, që unë mendoj personalisht, sepse Ramën nuk mbarë nga dëshira ime sa duhet të jetë ai kryeministër apo jo. Dëshira ime është ku unë votoj hedhë në kotin e votimit votën time që jam kundra ti. Mendoj se Ramën e njefshin nga vitin 1989 si pedagog në Akademinë e Arteve, si njëri i cili rebelus në mendimet dhe në veprimet të tij, dhe i cili kontribuoi në një periudhë për të vitit 1990, pra aq kohë sa ishte, por nuk arriti dot që të merrte leadership në Partisë Demokratike të Shqipërisë, sepse kishte burra të tjerë më të zot dhe më të vendosur në të drejtim për të prirë përpara shqiptarëve në revolucionin demokratik të vitit 90. Dhe marrveshja e sotme që ka ndodhur midis Partisë Demokratike të Shqipërisë dhe Partisë Socialiste të Shqipërisë, thash, bëri të mundur heqjen e fillit kuq midis dy subjekteve, siç është majta dhe djatha shqiptare, e cilët do të çojë patjetër në qëllimin final që ka qenë dhe dëshira e rinisë shqiptare në bashkimin e shqiptarëve në qëllim vetëm për të qeverisur vendin, për të kthyer stabilitetin, për të zbatuar ligjin dhe për ta futur të Shqipërinë në rrugën europiane. Gjatësinë ka merit pa diskutueshme. Ishte presidenti i Shqipërisë dhe kryeminist i Shqipërisë Sali Berisha, e cili bëri të mundë të fundit të Shqipërisë anëtare të Europës, njëkohësisht të anëtare në Organizatën Atlantikut, në NATO, që është merit e pa diskutueshme. E lidershipit të Partisë Demokratike të Shqipërisë dhe Sali Berishës personalisht, dhe kjo shikohet dhe sot nga respekti që kanë institucionet ndërkombëtare, sidomos Departamenti Amerikan i Shtetit dhe Ambasada Amerikane, por dhe politika shqiptare, të cilët në konfliktet të zotë, pikat më të nxehta dhe nevralgjike që ndodhet vendi dhe politika shqiptare konsultohen me zotin Berisha për të marrë mendimet e tij dhe për ta vënë atë në shërbim të popullit shqiptar dhe demokracisë dhe krizës shqiptare. E kishte menduar që lëshin kaq pensionet sa protestat e Partisë Demokratike,
që do jeni kaq mesazhe të qarta, jo vetëm shqiptarëve dhe ndërkombëtarëve. Beza për qenë kredi sinqert, për gjatë 26 vjetëve, i kam njohur kuinta të politikës shqiptare dhe propaganda të saj. Jam shumë i qartë në veprimet apo në aksionet që mund të marrë një forcë politike në Shqipëri kurse qoftë ajo. Sado mazhrancë të ketë në elektoratën shqiptare, jam i bindur në mendimet e mia se si të përfundoj ky aksion. Por të thënë të drejtën, në vendosmërinë që tregoi Partia Demokratike e Shqipërisë dhe leadershipi i saj, zoti Basha arriti dy qëllime të cilat janë fundamentale për jo vetëm për Partinë Demokratike e Shqipërisë, por edhe për gjithë politikën shqiptare. Cilat janë këto? E para punës. Lulzim Basha arriti që nga posti i kryetarit Partisë Demokratike që deri atë kohë cilësor se ishte një transmetues i mesazheve të Berishës për në udhëheqjen e Partisë Demokratike, arriti të formoi personalitetin e tij si leadership i padiskutueshëm i Partisë Demokratike të Shqipërisë, dhe si njëri i cili ka vizionin e plot në lidhje me demokracinë dhe zhvillimin pluralist në Shqipëri dhe për ujtën e pluralizmit në Shqipëri, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Dhe dyta, arriti që për herë të parë në Shqipëri, pas 26 vjetëve, administrata e ekzekutivit për shqiptar të mos ketë mundësi të përdoret nga ekzekutivi prezant në fushatën elektorale, e cila dalon të anën e zgjedhjeve në drejtim të ekzekutivit i cili do të kryesonte ato zgjedhjet, por i tërhoqi këtij ekzekutivi gjashtë anëtarë shumë të rëndësishëm të kabinetit qeveritar, vendosi postin e zëvendës kryeministrit dhe dikasterëve të tjera, dhe mendoj se pas zgjedhjeve askush nuk ka mundësi të flasi se si kanë dalë zgjedhjet dhe kush i fitoi zgjedhjet. Nëse zgjedhjet i fiton Edi Rama, më kuptove, unë mendoj se leadershipi i Partisë Demokratike duhet të shtrëngojë dorën Edi Ramës dhe të thotë suksese, sepse me gjithë mendë kemi rituar fushatën zgjedhore që kështë zhvilluar për vitin 2017 dhe të alëzosh kërën e ekzekutivit. Por, jam i bindur dhe këte deklarim sot në studion të uaj dhe të takohem pas zgjedhjeve që me nxarën që kanë dollë gjatë 4 vjetëve të qeverisë, sigurisht është bërë punë, nuk mund të mosh, është bërë punë, është munduar të promohet shtetë, por ata probleme që kanë ngritur opozita në lidhje me kanabizimin e Shqipërisë, në lidhje me korrupsionin, në lidhje me kompromise që ka bërë politika në drejtim të korrupsionit, apo të akuzës opozitës së shtetit është kapur nga mafia shqiptare, mendoj se do të jenë motivet kryesore që do t'i hapi rrugën Partisë Demokratike dhe dritën e shqipëve për gjithë përfitore e zgjedhjeve. Dhe dy të programe që ka paraqitur zoti Basha në lidhje me jetën e qytetarëve shqiptarë, problemet sociale, mendoj që nga vitin 1990 dhe deri në ditën e sotme nuk i ka parasysh asnjë forcë politike. Uroj që ti këtë bërë sabë të mirë dhe të marrë angazhime dhe premtimet për arsye se do të përballet me qytetarë shqiptarë për cilët do votojnë për të. Dhe jam shumë i bindur që Partia Demokratike e Shqipërisë fiton zgjedhjet elektorale të vitit 2017 dhe leadershipi i ekzekutivit shqiptar do të jetë nga e djathta shqiptare. Nuk mund të parashikoj nëse do të ketë bashkëpunim me të martën apo jo, por do mendoja që për hir të qytetarëve shqiptar, që të mos ketë ndarje midis të djathtës dhe të martës, do i ishte mirë, më kuptova, që të gjithë forcat politike shqiptare të shërbenin në ekzekutivin shqiptar për të mirën e qytetarëve shqiptar dhe për t'i hapur Shqipërisë rrugën për mbashkimin evropian. Pastaj për këtë çështje të vettingut, mendoj se çështja e vettingut nga dyja palët është përdorur për interesat e momentit, për të dhënë përshtypje të ndërkombëtarët se ne jemi për vettingun dhe pala tjetër nuk është për vettingun, sepse është palë që akuzohet për çështën e korrupsionit, apo në të kundërt të opozita në akuzat që bën ka bërë gjatë kohës për opozitën për ekzekutimin shqiptar në lidhje me korrupsionin dhe me shumë probleme të tjera që e penalizojnë ekzekutimin shqiptar, marrëveshjet që bëjnë tregojnë se ato kanë qenë vetëm deklarata që i përkisnin një proteste apo një fushatë elektorale e cila kishte nisur pavarësisht vendosjes së çadrës në bulevardin e Tiranës dhe që në fund fare u sfumuan të gjitha në nivelin zero me ndëshkimin e marrëveshjes midis dyparëve, midis Partisë Demokratike të Shqipërisë dhe koalicionit që profesionte dhe Partisë Socialiste të Shqipërisë dhe koalicionit që ajo profesionte. Por më duhet të theksoj për qëndrimin shumë pozitiv.
që ka marrë lëvizje socialiste për integrim, si pas pikpamjes time dhe pikpamjes institucione, në lidhje me qëndrimin e fushatës elektorale për pjesëmarrjen ose jo të Partisë Demokratike në zgjedhje. Qëndrimi i saj, konstant dhe konsekuent, në lidhje se nëse Partia Demokratike nuk merr pjesë në zgjedhjet e qershorit të vitit 2017, RSI-ja nuk do të jetë pjesë e zgjedhjeve 18 qershorit. E gjithë në kohë dhe deklarata e PDU-s, e partisë Çambe, e cili deklaroi që ne jemi që Partia Demokratike të marrë pjesë në zgjedhje. Ishin dy forca, ishin shumë të rëndësishme të koalicionit, të Partisë Socialiste, të cilët imponuan, dhe kjo nuk mund të mohoj askush. Shiko, bërë, du të kuptosht një gjëra që unë nuk jam politikan, por unë kam përjetuar politikën shqiptare në këta 26 vjetë, dhe i njëfë shumë mjës kuintet dhe prapaskena që bëhen nga politika shqiptare, dhe kura të ndërmarin aksione madhore, dhe popullit mund të duke se këtu dhe të bëhet qemeti. Më kuptove? Të gjitha këto janë lojra politike, më kuptove, për të rritë qëllimet finale që ata, ndoshta kanë bashkërënduar, bashkërisht për para se të ndërmarin aksione. Dhe finalizimi i marveshjes, me dyshmi forësëve politike, që është bërë shumë mirë për shqiptarët, më kuptove, të rëgojë që gjitha kusë që është bërë ndërsjet, më njëjë tjetër nuk existen më është nivellin zera. Unë do mendoja, se pas në shkrimit marveshës, pas 2 ditë pushimi, ose 3 ditë pushimi, heshtjet akuzave, filluan përsëri akuzat dhe njëjë tjetër. Mendoj se dhe për opozitën, dhe për mazhuancën për ekzekutivin, nuk do të ishte në identitet në tyre, për forësat politike që ata përfaqësojnë, më kuptove, që të deklarohen në mënyrë agresive ndaj njëri tjetrit në fushën e këtij fushatë elektorale pas nënshkrimit të kësaj marrëveshje. Për arsye se kjo marrëveshje pastaj mendoj se do të jetë ose e imponuar ose ka një hipokrizi në mes. Mendoj se populli duhet ditë të vërtetën. Dhe të vërtetën duhet të tregojnë forcat politike me sjellën e tyre ndaj qytetarëve shqiptar. Nikosisht në mbajtjen e premtimeve dhe të angazhimeve në mirë të thotë popullit se ne do jetojmë edhe 2 vjet me këtë shtrëngesë ekonomike, dhe se Shqipërinë të nxjerrim nga kriza ekonomike, sa se të ndërmarrësh një fushat me angazhime, në të vetëm për të ardhur në pushtet dhe për të gëzuar krajin e ekzekutivit. Kjo do të ishte fatale për kombin shqiptar dhe për institucion shtetëror. Që nuk kaloi ligji në ahtarë, nuk kaloi ligji i minatorë. Mendoj se kam bërë mirë që i kanë kaluar për në ahtarë, por nuk jam dakord me atë ligjë. Sepse në ahtarë nuk kanë marrë atë që meritosh. Nuk kanë marrë, po të shikosh në thellësi ligjin e statusit të naftëtarit, ka qenë një ligj i urgjencës për të mbyllur gojën e naftëtarëve dhe për të dhënë opinionit politik dhe politikës shqiptare se ne jemi për të plotësuar problemet sociale apo për të ndërruar dhe për të respektuar punën e ndërruar të naftëtarëve shqiptare. Mendoj se po të shikosh dhe nga buxheti që ka konsumuar këtë ligj në drejtim buxhetit të qeverisë shqiptare është një buxhet kryesisht i papërfillshëm dhe as pak fitimprus apo për të përmirësuar kushtet sociale të naftëtarëve shqiptar. Ndërsa statusi që kemi kërkuar neve, të cilët ne shpresonin se do të hyjnë në parlament pas se të marrin dhe mandatin këtij parlamenti, megjithatë loja s'ka mbaruar. Neve në qoftë se kemi realizuar në këtë mandat dhe nuk ishte objektivi jonë për të realizuar këtë mandat, e kam thënë dhe në këtë studio, më kuptove se pëshonin se 5 vjetorin e për SBSH-s dhe në qadrën e ngritur nga opozita, i kam kërkuar fill nga konferenca minatorëve shefit opozitës, zotit Basha, më kuptove që për SBSH-ja përmbashisht se mështet Partinë Demokratikë të Shqipërisë, po kur vjen problemi, ke problemi i interesove të minatorëve dhe të punëtorëve shqiptarë, asë një ekzotim në nuk dhe falim. Do të mundohem të zhidhim në përmjet tavolinës, bisedime dhe dialogut social, por si përfundim, nëse nuk do bindesh, është rruga e cila do bëhet mund të realizimin e kësaj dëndje që ka kënë minatorë shqiptarë. Se ju kom thamë, që nga minatorë shqiptarë kanë gjithë dekën 458 vetë dhe tani. Nuk ka asë një profesion të vështirë në Shqipëri që të këtë përjetuar këtë dekë mortore të profesionit ku ata kanë punuar. Gjatë gjithë periudhës 50 vjeçare në Shqipëri. Edhe, me qenë se jemi këtu ke qeshtë e pensionit minatorëve, pensioni minimal që ne kemi kërkuar për natorë shqiptarë dhe tjetë 280.000 lekë, dhe maksimale dhe tjetë 380.000.
Sigurisht, si mas specifikave të fondeve të punës që ka në toga. Mos avem se Zoti Basha ka deklaruar për gjithë pensionistë shqiptarë 250.000 lekë pensione. Dhe ne kemi kërkuar për miratorë shqiptarë. Pensioni minimal do të jetë 280.000. Nësa në pensioni maksimal do të jetë 380.000. Dhe unë ju siguroj që kur flasë dhe kam folur këtu, sigurisht kam marrë mendimin e bazës, mendimin e miratorëve shqiptarë, dhe ne jemi në gjendje sot për balë qëfar do eksekutimi që të vendosë në Shqipëri, i majtë apo të djathtë. Me gjithë reformat agresive që ndërmarë në ndërtim të industrisë minerare shqiptare, të rrështojmë 10.000 veta në shesh në lidhje me realizimin dhe të mos i shkojmë mendje politike shqiptare dhe qeverisë që do vi. Dhe as parlamentin shqiptar që do të jetë në parlament. Se ne nuk do të gjejmë vende ku do të zhvillojmë dhe grevën në tokë. Po ju them se të gjitha minerat abandonuara, që ne i dim shumë mirë se ku janë, si janë mbyllur, sa si janë mbyllur, sa rrezikojnë jetën e qytetarëve shqiptarë. Dhe për minerat aktuale që janë prodhim, kuptove, do të jenë baza e një greve të përgjithshme të minatorëve shqiptarë të zhvilluar në tokë, të paparë në herë në historinë e lëvizjes punëtore, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në rajonin ballkanik dhe në Europë. Deri në plotësimin, në qoftë se politika shqiptare, ekzekutivi shqiptar dhe parlamenti shqiptar nuk do të realizojë statusin e minatorit të cilët ta meriton. Këtë po ja them me përgjithësi plot dhe ky do të jetë vendimi i Kongresit të minatorëve që do të delegojë të dy konferencat kombëtare që janë zhvilluar vetë tani. Konferenca e minatorëve të Tiranës dhe konferenca e minatorëve të Burrelit, do zhvillohet në Qeshol konferenca e minatorëve të Shqipërisë Vendore, pastaj e Jugindjes që përmbledh Delvinën, përmbledh me Malia e gjithë të minjera të tjera, më kuptove, e cilët të merë vendimin në kongres që nëse qeveria nuk të zgjidhë në përmjet dialogu, që ne kërkojmë, që është arma me fuqishme, sa të rekomanduar nga Bashkimi Evropian dhe institucionet ndërkombëtare, do të jeni të sigurt që sindikata e minatorëve të Shqipërisë do të realizojë misionin e saj historik për realizimin e statusit minatorëve në skemën që unë ju thash më lart. Dhe këtë do ta bëjmë. Zërat tash vetëm një pyetje kam. Ti ke punuar në Kesh? Ka sindikata të marrë? Në Kesh kam punuar, është vërtet, në periudhën e Partisë Demokratike, ka sindikata, është ajo sindikata në kone për dësë, të jemi sinqert me gjithë, funksionon të sindikata e Zoti Kalas, e pavarurëve. Por kjo nuk ishi shumë të fuqishëm, si shumë fuqishëm. Nësa, pjesa e sindikatës, ajo pjesa që i përket PSS, nuk kam bajë Nikola ka ajo që pjesë komplet e PSS, cilës, në që se unë bëjta një, nuk për një paralelës në me dy styre dhe sindikatave, se kam qenë pjene pjesë e punës dhe jam i sinqert në mesajnë për cilë. Sindikata e Zoti Kalaja ishte më me kërë në tokë, ishin më social, ishin më njerëzor, ishin më afër problemeve. Nëse kjo pjesa tjetër, Zot het baltë bi këta, po këte kanë vërës përse kanë qenë në pozicione atje, kanë qenë më të kamufluar, kanë qenë më pran interesat e tyre sa pjesës së halëve dhe probleme të punojnëse të sindikatave që janë atje. Shqy që cilët unë në përmjetë saj media sot i përshëndes pjesës sindikatës pavarurë, të cilët mendoj që ati ka njërëz akoma që kanë qenë pjesë e punës dhe sot kanë ngellë me punë e tyre. Shqy që unë bëjë thirje që të mundojnë në këtë moment që votën të heldin atje ku e mendojnë, sepse është një moment shumë i bukur për demokracinë, për shtetit shqiptarë, që këtë ratë votat vejtë të vëndi dhe drejtimi i dur. Ky është një shansë që na vjen... Jam të shliruar. Shqy që kjo është pjesa, ku në flasën e në emër të partijës Syda për Shqipërinë, e cila edhe këtë pjesë për shqipërën dhe mëndje, njëkosisht edhe për punësimin, dhe shumë gjera brënda në këtë problem. Por do thoshe akë në detë punësimit, njëzit po ikin gjithë disë, që po e themin, do shtë anë e më bërden shikësi, po e flasin shumë dhe. Por rinia jo nësot, po e lëvë vëndin dhe po ikën, po vijan që në fushat, sepse jam kandidat, si të thash, për deputet, për zonën e Vlorës. Jo, flasë, në kuptim, jo, mirë, më falë. Dhe e shkela zonën. E shkela zonën dhe... Janë njëzë pashpres, të cilët punojnë për piqen më atë tokën që kanë, ato problemet që kanë, por nuk e ndihin dorë në shtetit. Qovë dhe në periudën e PD-s nështë ndihin që pak më tepër, nësa në periudën e qeverisë socialiste nuk e ndihin fare. Pavarësi se tamë për media bëjnë, më thonë, jo, ka që ashtu e ka subvencione, ka jo, absolutisht, ka mardhë me autobusë që vija nga vijet për në Tiranë dhe në zonë e firë në fshatë Kafaraj, ka pa një skemë të lahtarëshme. Në vënd të, në kohënde para, punoj të toka dhe me ka, me qe. Po ka pa njeri që hitë e litharin, vlajnë bante parmëndën,
dhe vëllai ytë elitarin ishte fut vëllai në vëndin e kaut. E kupton në vitin 2017 dhe këta flasin për që Shqipëria kjo. Si e bëjmë një këtë kësën, që të kemë shpresën, sepse nëse do të duam, ne ajo që me vrarë, me vrarë punësimin, ke vrarë shpresën, ke vrarë frimë në ekonomisë të rinë. Para se shpegohë me këtë, duha të thëmë diçka që duha të kështë thënë që në fillim, por në gjatë kohë që po fisëm dindën mendimet që duha të thoja këtu. Duha të kemi gjëri parasysh. Konflikti tëri politikë që ka shkilluar në Shqipëri që nga vitin 1990 dhe në ditë në sotme, sigurisht ka pasur edhe shëmsa të sa dhe prensa të sa dhe në vizit punëtorë, si nga vizit të sindikatëve Shqipëri. Ka, është reflektuar. Po. Nëse sindikatët, për sindikatët është interesi që në momentin që forcat politike morën pushtetin, pastaj kjo interes pushoj. Dhe sindikatët nuk u konsideruar më reate, po konsideruar nga pozicioni armisor, se ata duhet luftuar me gjitha mënyrat, mënyrë që të mos kemë mundësit nga izrejë në tyre, dhe mënyrë që të mos kemë mundësit në tërmarën në aksionet dhe në qesin probleme në dhe qeverije që mund të vindë dhe Shqipëri. E sëm këte sepse sindikatët kanë punuar në kusht e jeshtë zakonisht të vështira dhe janë detyruar të ndërtojnë në strategjinë në mbjetesës, sepse ka pas një goditje të politikës shqiptare në mbi sindikatët shqiptare, nuk i kanë dëshëruar sindikatët, politika shqiptare e gjithë krahëve, pa diskutim fare, nuk mbaj këtu asë djaftën dhe asë të majtën, për këtë jam shumë i vendosur dhe shumë rarë dhe po që se kush ka kundërshtimin në këtë vëmën, jam i gatshëm të përballem në çdo studio, në çdo televizion në lidhje me këtë probleme, me dokumentet dhe faktet të cilët vërtetojnë kuptove goditjen që ka marrë sindikalizmi shqiptar nga politika shqiptare, me lidhje me gjitha problemet. Prandaj ne kemi mbjetuar në këto kushte shumë vështira dhe kemi arritur rezultate në saj të mbjetesës tonë, të strategjisë tonë, dhe në shmërisë tonë, të luftës tonë që në ka arë si burim dhe origjinën e saj ka pas nga baza sindikalistë, nga besimi që kanë pas punonjësit shqiptarë dhe nga zhgënimi që kanë pas në politika shqiptare, duhet të them se mendoj se ne kemi bërë atë punë të cilët nuk e ka bërë politika shqiptare dhe parlamenti shqiptar në lidhje me ligjet që ai ka bërë për botën e punës. Dhe ne kemi qenë erojët ose gardianët vigilant, në të cilët kemi parandaluar ligjet e mbrapshta që penalizonin punëtorët shqiptar në botën e punës në Shqipëri. Ne në prill ne nënshkruam një marrëveshje me ILO-n e Evropës për punën e denjë dhe për çështjet e sigurimit teknik dhe shumë probleme të tjera që kanë bënë me jetën sociale punojës dhe shqiptarë, dhe më ndoj që është një marrëveshje bashkëpunimi 4 vjeçare me ILO-n, në cilën do të finalizohet tani në qershorë në konferencën e ILO-s në Gjenevë, me të cilën marrin pjesë gjithë qeveritë e botës dhe konfederatat botërore. Në fakt që Shqipëria merr pjesë në ngjarje që ka ndodhur me një ministër e cila nuk din s'është faji saj, në kuptuar për të marrë pjesë në konferencën e Gjenevës në lidhje me paraqitja e opsionet në lidhje me çështjet e Ministrisë së Punës dhe çështjet sociale. Mendoj se Ministria e Punës së Rinisë dhe çështjet sociale është një nga ministrit më të rëndësishme që kanë qenë. E cila është përdorur nga politika shqiptare për t'u dhënë akses partive të cilat i kanë pasur në koalicion. Prandaj këtu fillon dhe mangësia e kësaj ministrie, e këtij dikasteri shumë të rëndësishëm për punësimin e shqiptarëve dhe për lirinë dhe drejtat sindikale të sindikatave në Shqipëri. Sepse Ministria e Punës do të ishte e para ministri e cila duhet të mbështetë të sindikatat në Shqipëri që janë shtylla kryesore e demokratizimit në Shqipëri dhe e mbrojtjes sociale të punëtorëve shqiptarë. Megjithatë, ne shpresojmë me marrëveshjen e fundit që është bërë midis Partisë Demokratike dhe forcave të koalicionit që janë përfaqësuar dhe Partisë Socialiste Shqipërie, e them këtë me besim patundër se Shqipëria do të presi ditët pozitive dhe se fushata elektorale e Shqipërisë për herë të parë, nuk do të jetë si dje. Nuk do jetë si dje. Shqipëria sot nuk është si dje. S'do të përsërisë asnjë fjalë të asnjë politikani, por unë them me bindje plot se Shqipëria sot me datën 22 maj nuk është si dje me datën 21 maj. Shqipërinë presin sfida të mëdha, por të përballueshme nga politika shqiptare dhe qytetarët shqiptar, nëse do të respektohet kjo marrëveshje që është nënshkruar nga leadershipi i politikës shqiptare. Qëse do të thotë se sot janë gjatë formale. Në thej aty për partinë Qame dhe partinë e Zotit Ilir Meta.
Do të keni parti me origine etnike, ose me një ndarje të tillë që u gati të popullsisë në Shqipëri, për arsye se pse u them që gjithë çami do të jetë pjesë e tavolinës së të gjitha partive politike. Ose do të jetë objektiv, thonë më. Unë mendoj se për partinë PDU-n, partinë e çamëve, për cilën kam asociacionet e mia, kam konsideratën time, në lidhje me kërkesën e saj që ka të drejta kombëtare, në lidhje me drejtat e qytetarëve të çamë të cilat janë jo penalizuar, jo larguar, por janë dhënuar nga qeveria greke, janë larguar, janë përsekutuar, janë larguar nga trojet e tyre, janë transformuar trojet e tyre sot nga qeveria greke, dhe mendoj se marrja përgjegjësisë nga kjo parti është gjëja më e madhe kombëtare që ka bërë një forcë politike në Shqipëri për mbrojtjen e drejtave të qytetarëve çan. Me cilët unë do isha dakord që të përballesha me këtë në rreshtat e partisë PDU-s për mbrojtjen e qytetarëve shqiptar që vinë nga origjina çame, dhe jam krenar që partia e PDU-s e ngren më të madhe çështën e çamëve dhe ka bërë atë, ka arritur ta bëjë atë çështje kombëtare. Dhe kjo do të jetë një apel për gjithë politikën shqiptare, pavarësisht nga interesat e institucionit ndërkombëtare ku ne aspirojmë për të bërë pjesë, apo të fushive të mëdha, në radhë të parë do të kemi interesat kombëtare për të mbrojtur veten tonë, qytetarët tonë dhe trojet tonë kudo që të kemi. E dëgjove e zotit të asë, në gjullatë, që je një qami persekutuar, si më ndonë? Je, unë e përshëndet, zotin Kalaja, për mërinë e si e përsoli mesajin për qamrit, e ndihë mirë që kam të rëshmi shtemë. Mesajin për të të që përshëndet. Absolut, kisa se dhe në dëshim dhe të falenderoj. Por, kjo parti u kryua mbi këto baza, që gjithmonë misioni saj do ishte problemi qam. Nuk ishte misioni kësaj partije, këtë të qeverisë të Shqipërinë dhe të hinte absolutisht në emigrezët, ku ka të shka që nuk shkonë dhe do nërhim, si që nërhim e shumë gjera tira, por misioni kësaj që qamëria, që unë mendoj me kuptimin e këtë fjallës që nuk e ka krytë rolin të mamë si që duhet jetë. Shqo që vjen një moment sot që, po të shikosh, unë ngele një idjasti, mikujem, ngele një idjasti, po jo se jam një idjasti, kuptim kjo rejtë të majtë, parasivi janë një qami persekutuar, por unë nuk kam marrë lekë si persekutuar. Ne nuk kemi gjestruar tek të përndjekurit për të marrë lekë. Dhe asë përse pavarësisht me popullin grek, kemi marrëdhënie politika e luan këtu. Asë babai im nuk është regjistruar, se kam nënë kristiane, nuk është regjistruar për të marrë lekë nga grekët kur kurioran që të minë nga 600 euro se cili. Nuk ka pranuar babai im, ka pranuar të pensionin në Verhoxhës, pa pashtu që ishte persekutuar. I them këto që, në kjo se unë janë me politikë sot, janë politikë, janë me një mision, e kjo e vete misionarë. Që do thotë që e dua Shqipërinë, e dua vetën tim, por gjithmonë jam do të jem një zë i fuqishëm për çështjet e çamit. Asnjëherë nuk do pushoj së rreshturi për të folur për çështjet. Ishte një ide fundit. Ishte një kalip. Jo, më kthej në përgjigje këtë mes. Unë u pranova për çështjen e çamit, që është një çështje e drejtë. Dhe sigurisht jam krenar për atë çka ka bërë partia e PDU-s për mbritjen e shkallë kombëtare dhe ndërkombëtare deri në departamentin e Amerikan Shtetit për drejtën e çamit në Greqi. Dhe kjo është, pavarësisht se problemet e juaja të brendshme, unë jam koshient i ndërgjegjshëm për të deklaruar atë çka ka bërë partia e çamëve për çamët që janë larguar nga Greqia. Pastaj përket të çështjes së përsëritjes pyetje për kongresin që u mbajt në rajonin Marka, të çështjes italiane, ne kemi pas marrëveshje që nga viti 1990, marrëdhënie me çështjen italiane në shkallë kombëtare, por dhe me rajonin Marka që është një nga rajonat më të mëdha në Itali, si që zhvilloj kongresin e sajtë të 12 dëftoj bashkimin e sindikatët bambarë shqiptare në të kongres, dhe përse përsheja në të kongres dekoroj në mënyrë simbolike një nga misionarët e sajtë, të rajonit Marka, një nga sindikalistët e sajtë, më të dëvoqëm, të cilët ka dhe një kontribut 5 vjeqarë në Shqipëri, në lidhje me edukimin dhe kulturën sindikalistët e strukturave vendimarrëse të bashkimit sindikatët bambarë shqiptare, dhe të gjithë sindikatëve në Shqipëri dhe kjo është Karlo Koli, për cilët ne ndërruam me mendarin deri sindikalizmi shqiptar, të dhënë nga bashkimi sindikatëve pambarë dhe nga kongresi i 6 i BSBSH-s, dhe jo vetëm që rivendosi marrëdhënet, por forcoi marrëdhënet, por akoma më tej në lidhje me bashkëpunimin, jo vetëm me rajonin Marke, por edhe me konfederatën më të madhe të Italisë, e cila është konfederata CIST, një nga institucionet më të rëndësishme të botës punës në Itali, dhe për të ne jemi krenar për atë që kemi arritur, dhe kjo deklaratë është pritur me entuziazëm të jashtëzakonshëm nga 400 delegatët e pjesëmarrës në kongres dhe nga i gjithë leadershipi i Çizit Italianit Marka dhe të Çizit Italian. Kjo është një fitore e madhe dhe një sukses i madh, jo vetëm për SPSH-n, por për gjithë lëvizjen punëtore në Shqipëri.
Përthejmë diçka në lidhje. Nuk kam më kohë, nuk kam më fiksa studio, në rrugë diskutoj se më zotin Zim Kalaja me këtë njeri të përpjekjes për demokraci, që nga 1991, pa vështës e s'ka ndodhur, sulmuar, është ngritur, por ka bërë që një institucion, një dere hapur, për gjitha halët e minatorën, në aftarën, në punëtore se ta, të jetë gjithmonë mikë pritëse. Falemderit që të kështë. Falemderit dhe juve. Ishim në studio me zotin Tasim Mehmetaj, unë të falemderit për mendimet e dhe juve. Dhe unë falemderit për ftesat. Falemderit dhe juve për diskutë dhe juve. Thank you.